Shka njerëzë, në shkrijep njerëzë të në undë, shka qefë qërë, ma shumë ka shqica se pëdirëzë. Nëra 7 jam, dheri nëra 7 apetë, mbramje. Me javlje të ybës, javlje në heqë, po së pëkim kam e nga mojtë dërka, qatë delë në delë. Ka ra shumë, vitën e kalumë, gjitha vetë ma të poshtë, po vjenë puna. Ska njerëzë, në shkrijep njerëzë të në undë, që ka qefë qërë, ma shumë ka shqica se pëdirëzë.